Video që tronditi botën legjenda e futbollit Pele u jep lam të mirën familjarve dhe miqve nga telefoni. Legjenda e futbollit brazilian dhe ati botror Pele është në luftë me vdekjen. Në moshën 82 vjeç, magjistari topit prej 29 nëntorit është i shtruar në spital pasi vuan nga kanceri i zorës së trashë. Gjendja Pele u vështirësua javët e fundit dhe për shkak të problemeve të reja me zemrën, teksa familjarët e afërt janë duke i qëndruar pranë në klinik. Në një video të fundit publikuar nga familjarët e tij, Pele duket në gjendje të vështirë dhe i shtrirë në krevat. Vajzat dhe të afërmit e tij janë duke komunikuar me miq, teksa mediat në Brazil kanë thënë se kjo është lamtumira e fundit që Pele po bën me të afërmit dhe ata që kanë ndar vitet.